E pranon ditë një femër me tatu? Edhe dy. Do i doje edhe dy. E cila pjesë e trupit do doje që ta kishe femra tatu? Po shef, ku kena shefi nes? Kena shef, ku në shefe? Tu do i pranoj edhe dy femra me tatu, e? Edhe tre, thorë, shtë në padhë. Po dyja i pranoj me shefin më të madhë. Po sa ke? Po me ndin asë një. Po vajza më sensuale në Big Brother, cila është? Jam pasën, sa se kërkëm Big Brother, nga herë rrallë, po jam të shpije që duhe kërkëm, nja pas minë munda në hajtë. Sa si njësë ishë që femra, në i njëfë me emra. Njëra. Po njëra, po njëra, po se njëfë me emra, thak është njëra nune. Do do jetë kaluje një natë me Erik? A, kënë kjo, do ishte një gjënë shumë e shenjët për mu. Ta kemë nga dojë fanë, tim. Me cilën nga banorët e Big Brother, do do jetë kaluje një natë? Roza. Roza Lati. Po, anë ajo është, qaj buhet në lava, saj, lava, para, mrava, mbëthën e në para. I për këtë puni, jam shumë i keq, jam i ike në të gjona. Besoj se doj arri? Po, e mos e arri ishim, prap se këna problem, që dhe ma mjë pak, e sak sa shumë në shpiv mjë. Mirë, po ti as pak? Rovë dorë, a mjë se këna dorë në pak, tëmë.